Pandemia, ashtu si çdo gjë tjetër, ka bllokuar dhe lidhjen e martesave, ku përgjatë saj, aktet për lidhjen e martesave kanë qenë të ndaluara si mas kundër përhapjes së COVID-19, në krahasim me një vit më parë, si vjet numri i tyre është pothuajse shumë i ulët. Pas hapjes së shërbimit të zyrave të gjendjes civile, konkretisht vetëm për lidhjet e martesave, ku shërbimet kanë filluar në datën 16 maj, deri tani janë lidhur 9 kuror, një numër shumë i ulët ky në krahasim me muajin e njëjtë të një viti më parë. Nga ana tjetër, gjithsej kohë nuk ka pasur as lidhje të martesave nga ana e gjykatës. Martesa këto ku njëri nga personat në çift është në moshën 18 vjeç. Këto të dhëna zyrtare janë deklaruar nga zyra e gjendjes civile në Pogradec, por nga ana tjetër shumë çifte preferojnë dhe bashkëjetesën si mënyrë për të kaluar jetën. Siç duket, pandemia përveç dëmeve të shumta ka sjellë edhe një numër të lidhjes së kurorëve.